Si veprohet kur gjen lek në rrugë. Nëse kjo shumë lek është diçka e vogël, që njerëzit kur i humb, nuk është se kthehen mbrapsh për të interesuar. Për shembull, nëse dikujt i humbi 2000 lekësh apo i humbi 5000 lekësh dhe kujtohet në shtëpi. Ti mendon se për atë 5000 lekësh ai do të bie edhe i rrugës nga ka ardhur për të pa? A më nëse është një shumë e madhe që nëse dikujt i ka humb i dhem dhe me të vërtet dëmtohet, etj, them, po në këtë rast çfarë duhet veprojmë? Në vendin ku është gjetur kjo shumë lekësh, ti mund ta marrësh këtë shumë lekësh. Dhe në vendin ku është gjetur kjo shumë lekësh, duhet që të vesh një lajmërim ose të shkosh vetë në një orar ditës dhe thush: "Unë këtu kam gjetë një shumë lekësh. Kujt i ka humb, le të më thotë." A e bën dot këtë punë për ditë? E vështirë është me e bë për ditë. Apo jo? A ja vlen për shembull për 50000 lek me një vit aty? Në orën 12 për ditë. Thot baba shkruaj në Facebook në bjerë rahat. Ja, jo, duhet në atë vend ku e ke gjetë. Kështu që nëse ti mendon se e bën këtë punë, Allahu në moft, s'ka problem, merë. Në që se ti mendon se kjo është, kjo është sport i rrezikshëm, sport vdekje për urës, atëherë më mirë largoju sporteve të rrezikshme. Duke e lënë ata aty, po ta morin të tjerët. Kjo është ajo që neve na ka më gjithmonë si shqiptarë.